Tri shkolla të ndryshme të qytetit të Durrësit janë gjitur në skenën e Pallatit të Kulturës për një koncert të veçantë, nën tingujt e muzikës italiane. Nxënës të shkollës artistike janë Kukuzeli, të shkollës jo publike Vincenz Prendushi dhe të shkollës nënvjeçare Bedrije Bebeziqi, treguan talentin e tyre para bashkëmoshatarëve dhe prindërve. Njëkohësisht, vetë koncerti ishte dëshmi edhe e faktit se muzika nuk njeh kufi. Ajo ka një gjuhë të sajën, që afron dhe bashkon njerëzit kudo ku ata janë. Dhe në emër të Qendrës Kulturore të Fëmijëve të Durrës, uroj gjithë pjesëmarrësit në këtë event suksese në këtë prag fund të këtij viti mësimor. Është bukur ta mbyllim me aktivitete të tilla muzikore, aq më tepër kushtuar dhe muzikës italiane që të gjithë këtu në qytetin tonë janë të apasionuar pasaja. Nxënësit sollën në skenë klasikët e muzikës së lehtë italiane, por pa harruar këtu edhe këngëtarët bashkohorë. Mësuesit e muzikës së tri shkollave kishin bashkëpunuar ngushtë për të zgjedhur zërat më të bukur për këtë koncert të veçantë. Fundi i vitit shkollor ka bërë që mjaft shkolla të organizojnë aktivitete të ndryshme kulturore, artistike, olimpiada sportive dhe shkencore, ku nxënësit, krahas asaj që kanë mësuar në bankat e shkollës, tregojnë edhe talentet e tyre të veçanta.